Pershendetje të gjithëve, kjo është doza juaj e internetit. Kjo mace ka lindur me gishta. Macja ka lindur me një anomali gjenetike ku ka gishin e parë në çdo putër të gjatë dhe të ndarë veç mas putrave. Kjo mace është shëndetërisht shumë mirë veç se duke gjithmonë sikur ka vënë dorashka. Ky person ka ngjitur një pajisje në skateboardin e tij, e cila e lejon të bëjë disa stile të bukura. Ky person ngeci në trafik duke pritur trenin më skandaloz të mundshëm. Bro. Why you bagging up? It's bagging up. What is you doing? He's going forward again. What is he doing? Car bagging up again, dawg. I'm really not trying to be funny, dawg. What is he keep bagging up coming forward for? Dielli ka në disa raste ngjarje shpërthyese të quajtur korona që krijojnë harqe më të mëdha se toka. Kjo video është me shpejtësi të përshpejtuar dhe tregon një event që zgjati 21 orë. Kjo quhet Mega Marvin dhe është një instrument që në disa raste përdoret për të bërë muzikë në filma të frikshëm. Shumë kamion ka mbrojtëse anësore për të ndihmuar në aerodinamikën e rimorkios. Mbrojtëse tani janë duke u përforcuar për të ofruar më tepër siguri në rastet e një aksidenti. Dikush mori një larv të gjallë dhe e vendosi në një mikroskop dhe shihet qartë se si qelizat e gjakut lëvizin në trup. Ky është fundi i videos, shpresoj të keni mësuar diçka të re dhe shihemi sërish shumë shpejt. Pafshim!